Unë sot kam krijuar një tregim për ju. Titulli i tregimit është koronavirusi. Personazhet e tregimit janë: mikrobi korona, zemra e friksuar, dy doktoreshat, njeriu i semur. O, që është kë koronavirusi? Unë jam një koronavirusi që ty kam për të vërë sëmur. Unë ka për të narë vrapë dhe ti s'kesi me të me kapu. Pullil që është shumë koronavirus të ti, ata do të kapin ty. O, mos, unë do të shkoj shpejt që të fluturoj që kam kratë. E unë do të shkoj shumë lartë në qelë që ti mos me kapësh. Unë po tash po firë doktoreshat që ata të marrin ty me diçka që i kanë ata. Unë i tash po shkoj. Qëfar ndolli këtu? Unë e di, unë jam një mikrob koronavirus. Unë e di sa jo me tha që kemi diçka që të marrin ty. Po ne nuk e kemi, kemi harruar. Unë po shkoj e firë doktoreshën tjetër. Shu që një mikrob koronavirus i qëfar? Një mikromeni në koronavirusit don t'i stofit të në njëra, të njërëzit. Unë e kam një plan, mund të shkojmë atje dhe ta marim atë që hjekum të mikrobi koronavirusit. Unë nuk di ku e lash, o mos të kemi humbur. O mos me do të, o mos, një mikrob koronavirusit. Unë jam prapa që kjesh. Shpar, unë do të shkojnë të thjetë të të resha, të kreshe të të shqipe që të gjithë, po në pava, se jam shepë. Unë i tashë të shkojnë të thjetë të të resha, alë që me i një t'jo. Unë do të shkojnë të thjetë të të resha, po shkojnë të anë atjeto që janë shkurt. Jo! Ja, e gjitha koronavirusi, mse i këti, pse unë shepë atër që me tha, tuk të vesha tjetër. O, unë kem koronavirus. Mos o frikso, unë jam një doktoresh, edhe ti je shumë i keq. Ke bërë tanaj të njerëzit të sëmurën. Tani, unë do shkoj atje të shoqja ime që ta gjej. Që ta gjej atë që ti do të largoj. Jo! Nuk është për të folën me, u do të më shefën për se janë të arrër dy doktoresha, se një doktoresh me pavila me gjeti. Edhe shkoj të esta që doktoreshat me mari. Shi që të hjekun se ti ke bërë ta në njerëzit të sëmurën. U të di për shkoj të më shefën. U për shkoj të thjet doktoreshat, i shala mos me gjenë të doktoreshat. O, doktoresh, no? Kush është këtu lartë? Dhe, ma pëse e ndë këtu? Një mikropi aty jam shefur. Edhe ajë, donë që të kapë apë e thirë doktoreshën tjetër. A kini gjithër e lartë, se unë e duha ty që të ndimoj. A mund të piti spitalit apo ajë përsa njerët aty kanë shkuar? Po, sigurisht. Hajde shkojmë. Po, aty mund është ti që të rrish më shoqën ti me njërë, sa të pajmë sa njërës. Ta pajmë sa njëra kemi këtu, o mos kemi vetëm një njërë, dhe da njërë tjera po vini tash. Dhe mërë, hajde! A, u lera, qëpar vetëm një njërë? Po, se unë, se unë e jam i parë që ka marrë kërë jam shumë i sëmurë. Me duhet ti që të lagurë se për të qoja tërë korona. Po, unë e jam i pjesë më, kam vetëm kohë. Po, unë kam shumë, do të lagurë. O, mos, po shkoj se ti po kohë. Ti atër të me tre mua, atër unë do të rikë tu. Një. Ashtë i unë përshkoj të thjerë doktoreshën duke të doa dhe të fa. O, mirë. E,
a terceira, a fase é uma cena pequena do três, são pequenos do três, a forma só. Pode fazer isso, não vai papaco. Um biscoito amado de olhar, um biscoito amado e bater em mim. O leite, eu tenho bateria, pode fazer. Tani e mit me coronavirus, tani gjithku shka me kenu mirë, po. O, falimderit u kreta se hikët një atë coronavirusin. Më pëlqenë shumë tani, unë do të luj në herë me shokët. Se tani ka ikur coronavirusin, më pëlqenë shumë. Ska gjërë. Në kemi gjithë kujtë, ska si për të apëshefën dhe. Historia koronavirusit kështu dhe të mbaroj. Ju dua shumë grupi lepërushave, me zi po presë që të shkojmë në kopësht.